në Greqi, i cili ndaj të njëndimendim në zonjën Gemi është të organizuar, po avancon në këtë drejtim, ka një farë ndihmese nga shteti shqiptar, me librat shkollore kështu me radhë, besoj se mund të kishte më shumë dhe mund të kishte edhe më shumë asistim, por që shpeshherë kjo na ngatrohet me politikat e ambasadorit të radhës që shkon në vendet përkatëse, si në Greqi dhe në Itali është i njëjti fenomen, dhe është një fenomen balkanik, më është fenomeni i ambasadorve politikan. Do të shtoja këtu edhe dy nën komponente. Është nën komponenti konsulor, po e quaj si nën komponent sepse gjithnjë më pak nevojitet ky nën komponent për diasporat e integruara në Shqipëri dhe në Itali, ku një pjesë e mirë janë shtetas të vendeve përkatëse, ku teknologjia e informacionit ka ndihmuar në përshpejtimin e disa procedurave e kështu me radhë. Dhe në komponenti fundit ka të bëjë me diasporën e hershme, thjesht për efektet studimit. I kuptoj të gjithë komponentët. Qeveria i shtyn dot përpara këto agjenda. Këto janë komponentet e fundit që ka të bëjë pra me studimin e trashëgimisë kulturore për diasporat e hershme, ku ne kemi një rast absurd që ne kemi një qendër për diasporë arbëreshët, që ka në mënyrë eksplicite të caktuar që studion vetëm arbëreshët e Italisë, arbëreshët e Kroacisë dhe jo trashëgimin kulturore të arbërorëve të Greqisë së Jugut. Në këto 5 komponent ka dorë qeveria, elementet tjera nuk ka, dhe nuk duhet ketë dhe s'ka pse të ketë. Sëpse në fund ditës është vullneti individi që i kënë emigrant, që dhe i detyruar, është vullneti ti. A duhet i premtoj, dhe me të thënë në këtë kontekst që Rama i ka thënë sot për para emigrantet, që farë mire marri? Në këtë kontekst është thënë sot çështja e pensioneve që po ecën para, që dhe unë di që është një grup pune i cili po punon, por që nuk është në dorën e një rëspal, do dy pal, është çështja e votës që është në dorën e palës shqiptare dhe kjo është në fakt e munguar nga takimi sotshëm dhe mbi çështjen e arsimimit dhe çështjet e tjera janë në rrugë të mbarë. Në duhet të kuptojmë diçka që secili prej këtyre komponentëve nuk funksionon dot pa politikën e jashtme. Është politika e jashtme, pra raportet shqiptaro-greke në të rësi, të cilat lehtësojnë apo pengojnë realizimin e këtyre komponentëve. Në këtë kuptim, unë i qëndroj, ajo thirrje fundit ndaj mikut tim Qiriakos, është një thirrje për të ulur për të biseduar. Dhe është herë e parë që ne shohim një thirrje e cila është e dinjitetshme dhe që nuk ka tone nacionaliste. Nuk është që hedhim zjarin për ta shuar më vonë. Është një thirrje dinjitetshme për të treguar se nuk kemi Shqipëri para 20 viteve, për të treguar se Shqipëria është në një pozicion të tillë që mund edhe të shkaktojë të njëjtat probleme që ju po ngatroni nganjëherë dhe po i bëni sot në Shqipëri siç keni bërë para 10-20 viteve. Në një formë ju tha grekëve që nuk na duheni vetëm ju, më shumë ju duhemi ne. Pikërisht duhet të ulemi të barabartë. Është një thirrje ndaj një kryeministri i cili përket të djathës, vetë është liberal, vetë i përket të djathës liberale, por ama në partinë e vet ka edhe komponent të fortë të së djathës konservatore, çka është vështë ekstreme, ish neonaziste, të lidhur ngushtësisht me kuadrin me pasardhësit e juntës greke, ku përfshi edhe zoti Beleri, dhe kjo është një çështje, një pozicion i vështirë për kryeministrin e sotshëm grek, që ka qenë më lehtë, le të themi, për të majtën greke dhe prandaj me të majtën greke u diskutuan shumë gjerësisht çështjet. Po kjo është një thirrje për të treguar që ne, nëse këtë herë, le të themi, po përvetësohen votat brenda të konservatorëve së djathtë, pavarësisht flirtimin me neonazizmin si rast e zotit Beleri, në rastet e tjera kjo mundet të devijojë dhe mundet të shkojnë tek ato vota tipike të partitë neonaziste.